S'jam tu, s'jam tu e pa. S'di vëlla, ti herë po thojsh, veç 5% e ki këshyr bikun. Po herë po shket knena. Pra, ke Po me ironi more ta jo, jo, thash, se ti që të pelujshe jo, shumë të bukur. Jo, jo, ke nus, ke nu, ke nu të lujt lojën, e lundrimit e Klodit, edhe masanena të vjen dini ta ban, kur doni me lujt më lojën e vërtet. Po ma mi lujën lojën tame. Ludo, pelujshe shumë të bukurin mrena, që ata ta thash, që edhe jashtë, tu dek mas teje. Unë e di se sa femna dek mas meje. S'ka dek mas teje. Po, s'ka femna Ore ti që the shumë më shumë, ça ka bërë? Po, po, zotin has të një lastik e kom Se e ke zakon që ikën, edhe po dal përballë. S'ki nevojë me dal përballë. Ha. Fal. E tregove dobt Hygi sot edhe këtë hypërnisët. Ore ça ka bërë më shumë? Për aktivitet po flas. Lendrimi? Aktivitet, aktive, se ky ishte muhabeti. Gom, gom. Londrimi, Londrimi si personazh po. është në pjesë fytyrë e shti Big Brother VIP Kosova 4. Po. A fytyrë. Po, në rregull. Okej. Po, Gom mirë çka po të tham. Edhe kjo ka dhez shumë mirë për ta. Pse ka dhez? Po. Se ka dhonë, po e ka bo. E qysh bahesh ti fytyra e Big Brothers? Si qysh bëhet? Qysh bahesh, si bahesh si fytyrë? Ore, po unë nuk mund të bëj dikë që s'jam. Ju këtë s'kuptoni edhe kjo ma heq trurin. Unë nuk mund të bëj lundrimin o vlla. Po ti s'mundesh me thonë se s'ka bo lundrimi sen. Unë nuk mund të bëj Ludon, unë nuk mund të bëj Suanisën, nuk bëj Arditin. Unë do bëj Hygertën. Kjo jam unë. Nga më Hygert. S'mundesh me thonë. Ama nuk mund të thuash që ka qenë më shumë aktiv. S'ka bo më aktiv si unë, thash lundrimi ka dhonë shumë ma shumë thash si ti Aktiv, aktiv, kjo është fjala çelës. Esenca, aktiv. Pse s'kam qenë unë aktive? Si e puna? Për punën aktiv, nuk është... Se këtu ishte muhabeti. Por, ai ka disa pika Ore, unë do nuk ja... tema që... Një sekond, një sekond. Unë nuk ja heq vlerën lundrimit. Po, patjetër. Ishte debati, ti nuk je treguar aktive. Atëherë, unë i thash, çfarë ke qenë ti më aktiv? Në qoftë se ti quan veten aktiv, atëherë po kap dhe unë dhe po bëj ajgare e kisha fjalën se lojë, fjala në shqip, është loz o vlla, bëj Po, gallatë. e pse i tha merre një vajzë, një një çikë Po pra, atëherë i pra bjen e akuzë. Shi. Fol. O zotri, ti s'po kupton çfarë po them unë. Nuk ja thash në atë në në atë sens. Po çashtu e kuptun. Ore ça kuptoj tjerë unë nuk më intereson, unë ta thash, unë e kuptova dhe mesazhin e Oltës, që me demek të thoja që jo e thash vërtet, po nuk e thash vërtet dhe unë nuk bëj dikë që s'jam. Dhe unë vazhdoj të mendoj që ata dy çunat kanë bërë gallatë për kokrrën e qejfit dhe unë kam qenë ajo që kam qeshur dhe unë kam qenë ajo që i kam mbrojtur nga fillimi deri në fund dhe vazhdoj edhe edhe tani Po njësoj. Ajo që thash unë në debati ishte aktiv. Pra, Po unë thosh, fle, ti ke po ma shumë? një sekond, Po, po jo, thosh, jo, jo, Londrimi mos ka më bo ma ndërpre, pak se mos ti? më ndërpre. Jo, nuk thash që ka bërë më pak. Thash që në momentin që ti më thua nuk ke qenë aktive, atëherë ti pse ke qenë më aktiv se unë? Pse ke bërë këtë lojën, ajgaren? Gerta, them diçka? Kjo Jashtë ishte e saj. gjithë esenca e gjësë që thash unë. Gerta, të them diçka jashtë saj? Ulo ti. Ti... Foli kapiteni, dëgjoj. Ti, jo më jo. Po e dëgjoj kapitenin. Kapitano. Siç kam dëgjuar edhe Elionin, është 18 vjeç, kur është kapiteni. E kom sinqerisht. Atje ulo, jo aty, atje. Ti ke një mundësi që tjerët s'e kanë. Qashtu, bravo. E para punës... Që është? Çfarë mundësie paska Prit, Hygerta? pra, ja ta shpjegoj unë. Alban. Hygerta është një vend i sigurt ku çdo njeri shkon e fol. Po. E para punës. Po s'na Dhe ka pas vlerëson. mundësi, jo, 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 nuk ka lidhje vlerësimi, e vlerëson ajo, se vlerëson është tjetër gjë. Kjo ka mundësi me marrë nga gjithë edhe me drejtu. Tani du të të shof duke i drejtu gjithsecilin. Se ti ke informa, ke, ti ajo që ti je serveri, si me thonë. Ti ke informacion për krejt këtu. Edhe tani... Jo, unë nuk kursej më asnjë tani. Tani sot kur kam parë Elionën dhe Klodin, që në rastin më të parë u sulën dhe nuk dëgjuan realisht çfarë thashë unë, ndërkohë që i kam mbrojtur në çfarëdo lloj situate, edhe kur kam menduar që ndoshta nuk e kam pasur drejt, se Eliona ka qenë ajo që e nxorri Klodin, më ke prish imazhin. Po, Dhe unë pra. prapë nuk i thash gjysëm llafi, edhe pse mendoja që bëri shumë gabim, dhe nuk ja keqpërdora. E shef si është Hygerta Në kur nuk ja momentin, përdor situatën, një do sekond, tradhtoj. në momentin e parë, më hodhën poshtë. Edhe këtë s'e fal. Po ti e di. Se unë jam njeri shumë emocional, jam shumë njeri po emocional dhe po kam thënë që Elionën e shoh si anën, si gocën time dhe nuk i sulem dot. E, Eli. Rregull? Elionës. Po. po. E shoh si gocën time, është si t'i sulem gocës time. Po, e kuptoj. Me këto shprehje e kam thënë. Edhe Klodin po njësoj, po e njëjta gjë. Dhe të dy bashkë, në rastin më të parë që që dhashë, dhe që e thashë me shumë vetëdije, se unë tani dy muaj, mbroj, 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 shkallova unë aty dhe thashë të kundërtën, unë s'jam budalla o Po vlla. ti s'ke nevojë me mbrojt. Jo, jo, Ti s'ka ke më, nevojë me s'ka më, mbrojt jo, vetë, jo, nevojë s'ka me- më. ë. Ti Nuk ke ka me më. i gju edhe ato që Nuk- ti kanë ardhur ti kanë nuk sjellë ka te ty. më. Ktheu mbrapsht. Nuk ka më. S'ka më Kjo tani. është kjo është tripi. Kjo do më ta thonë, ta dhani komplimente, apet se kupton. Jo, Ki unë ja forcë thash nuk e ati. shfrytëzon. Ore, unë ja thash ati. Ani? Unë nominimin që ai më bëri e mora për vlerësim. Okej. I thash vetëm formulimi s'më pëlqeu, Okej. sepse u duk sikur vetëm unë isha personi i trash në këtë shtëpi që s'kuptoj lojën. Jo, jo, Për unë qa? të kam vlerësu që kur kam ardhë dhe të kam thonë. Jo, e e kam di marrë ti. për vlerësim. Unë që kur kam ardhë dhe i kam thonë. O Alba, e kam marrë për vlerësim se i kam bërë dy muhabete me Limin, kështu që rri, mos ndëry. Pse e ka marrë sipas Hygertës, sipas te Hygerta për vlerësim nominimin e Limit? Sepse e di kapacitetin tim dhe zgjuarsinë time. Pra, unë ja kam Pa të pse thonë. se more për vlerësim nga E ka ana marrë ime kjo për Hygerta? vlerësim. Kë? Kur të Merje. nominova? Po, Unë i kam thonë, i kam Ti thonë, e i kam bëre bërë muhabet me strategji, nuk e bëre Gertën, për para vlerësim. pesë ditësh. Hygerta, Hygerta, do të bëj një pyetje reale. Pse s'e nominova sonte, edhe pse kisha mundësinë? Po ku ta di unë ça ke ti në tru, goce? Pse unë jeri? Hygerta, javën e kalume, kur të nominova, ti nise të nominove ti, Alba? aktivizohesh. Dhe Po kësaj çmendën me jave- këtë aktivizimin, o zogu, unë kush më ka ardhur Kësaj përballë? jave nuk të Një nominova se ti sekond, veç se je një sekond, jo, jo, një, jo, jo, aktivizuar, fare, Hygerta. fare. Një sekond. Po kështu e logjikës Mua, si Alba. kush më ka ardhur përballë, i kam dal edhe i kam thënë ato që kam pas për të thënë. Nëse mua dikush nuk më vjen të më ngacmohet, unë nuk shkoj ta ngacmoj, o vlla, hajde se dua me debat me ty. Ama këtë lloj bisede Se se kam ke këtë tip. bërë kur s'ke qenë në nominim. Jo, Ja jo. këtë lloj bisede që po e Ti bën. thjesht përdore, Se thjesht përdore përdore kur në ke qenë momentin nominim, kur ata kur të s'ke vinë qenë tek në ty. nominim. Po qa Tani, thua Alba, Alba, mos e me ty, të i Tomi dhe nominova, Jerry, javën po se e kemi marrë emrin, po kalume, ik tash, se të kam për dalë gjithmonë, arsye ta që kam të thënë sy. aktivizohesh, nise të aktivizohesh pak si Alba ti e shtrembët, pa parashikueshme. por do drejtohesh. Jo, jo, s'drejtohem fare. Dhe ta Me di, ty jam kësaj jave njësoj. nuk të nominova për Dhe arsye ta di për nder. se ke nisë të Ama dhe që- aktivizohesh. A je ti lojtar, thosh vetë. Jo. Sa Alba mund të nominoja prapë Hygerta Jo, jo, diti. s'më Dhe nuk nominoj zgjodha fare. Hygertën. O shpirti, A do më unë besosh një nuk një isha moment? nominim Po dhe flas nuk u realitetin. aktivizova për shkak të asaj që the ti. Fare, s'ka Je nominu, lidhje. je aktivizuar S'ka për shkak të lidhje. nominimit, më beso. Jo. Po unë s'isha nominimi goce se më hoqi Eliona. Po ti e pe që ishe në nominim. Ore, unë e du nominimin, ju këtë s'kuptoni. Unë du mundësisht çdo javë të jem nominim, sepse unë dua Po mos që ta u kuptoj aktivizosh ku shtrembë, jam, se do jo dalësh një keq. sekond. Ku jam me publiku, nëse publiku mua nuk më vlerëson, unë nuk kam se harxoj ditë të tjera Për këtu, dua arsye se dalova. Ti e kuptove që rob të nominuan rob të shtëpisë dhe u zëvendësove nga Eliona që të bëri Po. nder, ti u aktivizove që javën e kaluar, që kaloi tani, se e dije që prap mund të nominosh kësaj jave dhe ja Dhe? ku erdhi rezultati u nominove Fare, prap më nuk kësaj e mendoj jave. unë ashtu fare. O, Ama Alba Alba. s'të nominova. Nuk e më, sepse mendoj ti unë vetë u ashtu. aktivizove javës kësaj jave që kaloi. Nuk i mendoj gjërat Pak si ashtu. shtrem, pak si gabim, po gjithsesi. Jo, Eliona do jo, bësh unë i dush. që- i qëndroj çdo Do bëj një fjale dush që edhe kam unë. thënë. Do bëj një dush edhe unë. Çdo fjale që kam sjell një thënë. pak Edhe bikini, aty ku balmain. tregu, edhe ku nuk u tregu fer. A po rrim shto? Ku i kon mas keq ti, tha pse pi ndihmon? Ore ti, Qa të ti je njeriu më, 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 më i shtirur në këtë shtëpi. Ja, ja, ja. Pse? Sepse ti the që ma dhe ti strategjinë. Po. Pra, unë të jap strategjinë, një sekond. Unë të jap strategjinë ty, marr bikinit, lani ti e zbaton, Po. dhe unë që nga me keqja, ti që zbaton nuk që nga i Po, keq. në rregull, po A e vazhdojnë. kupton? Si rregull? Po kur ke, Si rregull? jo ti më thoj je shumë lojtar i dobt, se pi Po thosh lojtari dobët je o vlla. Ej. Se ti ke nevojë për strategji nga lojtarët e tjerë, se Kjo tha vetë je i nuk prodhon dobt, truri. Se kur tha limi minimu Albes, pse tha pi ndihmon Albes? Por që ata Po, lojtar i je dobt, ushtari i limit. Jo, ti më tha, atë vetë aty jam minimu o Albes, tha po. zemra, ky ka hi. thellë edhe është e pa gjon shumë ma thellë se ne. Ky. Luda, po. Që të ja, që gjon, po. Zot, Limi, të lutem, Limi, të lutem, Limi. Kjo të fton. Lutem, Limi, Limi, lutem. Ai jeton me atë, ai jeton me atë që ka bërë jashtë, o Kur sheh një film, Kallzoj, kallzoj, kallzoj shtën vetëm, kallzoj Po hajde. s'kam ça kallzoj Hajde fam fare, sot se- njerit. Po e kam aq eksperiencë sa t'i dalloj njerëzit, sa e kanë limitin. I vetmi tha se ma kupton mu tha gjendjen je ti. Ata kom pranu që a di. Çu hajde shkoni me radhë, të hajde. Hajde ka. I Only vetmi God can judge me. Që kjo është tatuja krejt familjes teme. Që? Që ajo? Kush do vjen në jacuzzi? Që ajo tatuja krejt familjes teme. Dhe vetmi tatu që alo se Po ko nuk bojë. E, kallzoj asaj çikës. I vetmi ti se ta di zemrën. Se i do, ki drejt. Kur s'tan gabim s'ki bo? Ta jap dorën. Po unë e di se qysh je mrena, e di edhe çaj person që është mrena. Unë ku thash, ku kon mas ftofti thash, tha i dobt je pse i ki thon limit, pse e ngove limin. Po në jacuzzi. Unë të pyeta thash, a mini muti tha po. Po të thash ty. Kjo tha i dobt je po çata. Po. A, korrekt? Ti o vlla. Okej. Përderisa zbaton, je në një lojë dhe zbaton porositë e limit. Limi Jo, është jo, lojtar jo, si ty. S'kina dhonë porosi njëri tjetrit. Lojtar si ty është Limi. Në qoftë se O, ti inshallah bona zbaton se Limi, kjo po porosinë e kapiten. Limit, je Unë e kam- lojtar i dobët. Kjo sjell kapiten, ku me Po, morë po lojtar se i Limi, po dobët shko po je. ti. Thotë lojtar si Limi, e kompliment. Nerva, se je shumë e bukur kur si je me nerva. Po Mos duhet ma jem ndonjëherë dhe me nerva o vlla, se do i tregoj ngjyrat e mia. unë. Të Bëhem lutem dhe unë me Greta, se je nerva. Shumë e bukur. nuk Kam të gjak ngjan. o shpirt. Po kush janë këta të të bëjnë ty me nerva? Jo më bëjnë me nerva, Kush janë patjetër. këta të bëjnë ty me Njerëzit nerva? fake mua më bëjnë me nerva.